aprovat ose kredit e marra nga kandidatët për financimin e fushatës, tashmë konsiderohen si kontribute për partitë politike për të cilën ata kandidojnë. KQZ ka miratuar me vendimin numër 10, datë 24/12/2020, këtë aspekt të financimit të fushatës zgjedhore. Risi është dhe parashikimi ndalimit të përdorimit të burimeve publike në mbështetje të subjekteve zgjedhore dhe veprimtarit e institucione publike në fushat zgjedhore. KQZ ka miratuar aktin ku jepen për kufizime të veprimtarive publike të ndaluara dhe janë përcaktuar kriteret e burimeve publike të ndaluara për të përdorur nga administrata publike gjatë fushatë gjatë periudhës 4 muaj përpara datës zgjedhjeve deri në ditën e zgjedhjeve, duke detyruar këto institucione që të raportojnë në KQZ për çdo aktivitet. Efektet e këtij akti kanë filluar që të jenë edhe të dukshme, edhe pse është një eksperiencë shumë e rëndë, ndoshta për dikë pritshmëritë janë më të larta, por ne kemi deri më tani 311 institucione të cilat kryen raportime periodike të ndërfaqja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Janë rreth 308 aktivitete të raportuara, janë 27 denoncime për zhvillimin e aktiviteteve të ndaluara. Nga këto 5 prej tyre janë trajtuar deri tani administrativisht, 10 janë në proces hetimi dhe 12 të tjera janë në proces shqyrtimi. Aktualisht KQZ është duke monitoruar në mënyrë rigoroze sjelljen e institucioneve publike me qëllim që më pas të bëj publik raportin përkatës. Ndryshimet ligjore gjithashtu prezantuan edhe rregullime për sa i përket masës së dhurimeve për subjektet dhe për partitë politike. Ndryshimet gjithashtu kanë sanksionuar uljen e shpenzimeve të bëra nga një subjekt zgjedhor, përfshi kandidatët e tij, nga 10 fishi që ka qenë më përpar në raport me parat që marri nga financimet publike, në jo më shumë se 3 herë. Është parashikuar gjithashtu detyrimi subjekteve zgjedhore të paraqesin raport financiar për fushatën zgjedhore në KQZ brenda 60 ditëve nga shpallja e rezultatit të zgjedhjeve. Risi tjetër është monitorimi i fushatës zgjedhore, duke shtuar rolin e monitoruesve gjatë fushatës zgjedhore, si institut i ri, krahas audituesve të fushatës zgjedhore. Monitoruesit kanë objekt të veprimtarisë së tyre verifikimin e përmbushjes nga subjektet zgjedhore të detyrimeve në lidhje me financimin e fushatës dhe përdorimin e burimeve të tjera të financimit. Gjithashtu, Kodi ka prezantuar një mekanizëm të ri të kontrollit në lidhje me financimin, sikurse është denoncimi prej kujtdo për shkelje të mundshme të ligjit në lidhje me financimin e fushatës zgjedhore nga subjektet dhe nga kandidatët. Shumë shpejt, KQZ do të miratoj kriteret, si dhe procedurat për funksionimin e portalit dhe hetimit administrativ të rasteve të raportuara në lidhje me financimet e paligjshme. Gjithë kjo panoramë e ndryshimeve të kodit zgjedhor, pa dyshim që përbën një barë të madhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, veçanërisht në raport me kohën shumë të shkurtër, jo vetëm në hartimin e akteve në ligjore, por më së shumti për zbatimin e këtyre akteve. Ndryshimet e shumta në kodin zgjedhor në lidhje me këtë aspekt të procesit janë sfida koherente e KQZ-s, veçanërisht ajo që ka të bëjë me hartimin në kohë të akteve në ligjore, për të cilat duhet të thënë se KQZ është duke punuar intensivisht. Dhe gjë rastin këtu që të falenderoj Këshillin e Evropës, NDI-n, i cili nëpërmjet mbështetjes së ambasadës britanike në Tiranë ka ofruar mbështetje serioze dhe konkrete në këtë aspekt. Pa dyshim që KQZ është para sfidave të mëdha dhe është konsciente për sa i përket rolit të saj shumë të rëndësishëm në këtë proces, por duhet ta them që KQZ nuk është dhe nuk mundet të jetë e vetme në këtë angazhim. Pa dyshim një rol shumë të rëndësishëm për monitorimin e asaj se si paraja lëviz brenda dhe jashtë sistemit politik, duhet ketë edhe shoqëria civile edhe media. Veçanërisht, në rastet kur paratë që vinë, janë ato të cilat kanë burim asete kriminale dhe mbështetje
kriminale dhe bëhen sponsor të politikës. Financimi pa liçmi politikës nga biznesi pa dyshim është një problem, po problemi më i madh është financimi i politikës nga bota e krimit. Shoqëria civile dhe media, pa dyshim edhe institucionet përkatëse që kanë përgjegjësinë e tyre institucionale, mendoj se duhet angazhohen seriozisht në një fushat për t'i bërë zgjedhësit të ndërgjeshëm dhe vetë të dijshëm, veçanërisht për çështjen e shitjes së votës. Është shumë e lehtë që gjithë secili prej faktorëve në këtë sipërmarrje të bëjë gjykatësin e tjetrit, por në këtë moment unë mendoj se nuk është ky rasti dhe nuk duhet të kemi këtë qasje. Duhet që gjithë secili në përputhje me profilin institucional që ka, të japë kontributin në këtë aspekt. Përndryshe, dështimi i zgjedhjeve do të jetë dështim i të gjithë aktorëve dhe faktorëve. Faleminderit.